Kryeprokuror i shtetit Aleksander Lumezi tha sot se rasti i Telekomit të Kosovës është duke u trajtuar nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Kryeprokurori tha kështu kur u pyet se apo hetohet dikush pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të arbitrazhit, e cila e ka dënuar Telekomin me 30 milion euro, shumë e cila duhet t'i paguhet kompanisë Z-Mobile. Ky rast është duke u trajtuar nga Prokuroria Speciale e Kosovës dhe i kemi ndërmarrë veprimet e para në drejtim të grumbullimit të informacioneve për të vërtetuar se a ekziston dyshimi i arsyeshëm për të filluar procedurën penale. Ai shtoi se janë duke u zbatuar dispozitat ligjore për secilin rast që ka dyshime të arsyeshme për ndonjë vepër penale. Pas marrjes së informatave nga policia e Kosovës, sigurisht që do të ndërmarrin veprime për të vërtetuar të gjitha ato pretendime dhe nëse ato dalin të sakta, të jeni të mbindur se prokuroria do të vazhdojë me procedimin e këtij rasti. Pavarësisht se kush është i dyshuar dhe kush është implikuar në këtë rast. Kryeprokurori Lumezi deklaroi kështu kur paraqiti raportin e punës së prokurorisë së shtetit gjatë vitit 2016. Si pas Lumezit, prokurorët e shtetit gjatë vitit 2016 kanë zgjidhur 63.555 lëndë të natyrave të ndryshme. Zaven skrytar të komunave, ish kryetar komunave.